Mirëmëngjesi të dashur shikues, ditët po kalojnë shpejt me mëngjesi në Tribunë. Veç se arritëm shpejt në mes të javës, e ku çdo ditë po përcjellim tek ju histori interesante, rubrika, intervista me mysafir që vijnë prej fushave të ndryshme. Sot ja jemi bashk edhe në një ditë tjetër me mikun më të mirë të ditës suaj, mëngjesi në Tribunë. Me që jemi vetëm disa ditë pas mbajtjes së zgjedhjeve lokale në Kosovë e pak para balotazhit, në të cilin po shkojnë shumica e komunave, në kuadër të programit tonë nuk do të mungojnë as informacionet rreth aktualitetit politik. Por gjithsesi do të mundohemi që të relaksojmë ditën tuaj me prodhimet që dalin ekskluzivisht nga mëngjesi në Tribunë. E për fillim po përcjellim tek ju vetëm disa nga ato që për këtë mëngjes do të mund të ndiqni në mëngjesi në Tribunë. Sjellim reportazh nga qyteti shumë etnik i Republikës së Kosovës. Rubrika e to shëndetshëm ju tregon çdo gjë rreth produkteve bio, e më tepër detaj ju sjellim edhe nga konferenca për të ardhmen Euro-Atlantike të Kosovës, ku mori pjesë edhe Samite Shea. Për më tepër kemi edhe shumë kuriozitete të dashur shikues, ndërkohë do të flasim edhe për femrat që u njihen në histori me fjalimet e tyre. Gjithsesi ne përkujdesemi çdo mëngjes, tani më jeni mësuar, ju sjellim receta të ndryshme, receta të shëndetshme me cilën ju lirshëm mund të nisni ditën tuaj, që përgatiten shumë lehtë edhe në kushte shtëpie me produkte të freskëta origjinale që i gjeni vetëm në Meridian Express. Gjithsesi falenderojmë sponsorin tonë dhe kalojmë tek pjesa filloditën. Të dashur shikues, sot ditë e mërkurë dhe 2 ditëve të kaluara, jemi përkujdesur që sjellim diçka ndryshe, njëjta do të vijoj edhe sot. As sot nuk do të zbulojmë më tepër detaje, do të mund ta kuptoni se çfarë ju sjellim sot në fillodita në minutat në vazhdim. Jemi në kuzhinën e Fiorentina Steakhouse, këtu bashkë jam me Arlindin, kuzhinierin e këtij restorani, i cili do të na tregojë se çfarë ka vendosur me përgatitur për emisionin tonë. Përshëndetje. Sot kena me përgatit mishin tonë që kena specialitet, drajegji cili quhet, që është i terën 28 ditë të natë, dhe tani pas pak mund të shemi. Ju ftoj ta ndjekim recetën e përgatitur nga Arlindin. Arlind, ky pra është mishi që siç e përmende më herët, don disa ditë edhe don kohë. Ditë që terën frigoriferin tonë, dhe tani e përgatisim në furrë. Arlind, cili është hapi tjetër? Ta shkojmë me bë kryposjen e mishit edhe me marinimin. Okay. Tani fillojmë me pjekjen. Sa ke pas vështirë me përvecu këtë metodë përgatitjes mishit, pasi siç e përmendi edhe menaxheri më herët, është një metodë goxha e re, sidomos në Kosovë. Është pak vështirë, është, po mirë, kena arrit me kalu. Tani fillojmë me pjekjen në furrën tonë. Për sa kohë duhet me qëndrua ashtu në furrë? Varet çfarë pjekje është e mishit, po 10 minuta të 15 po. Unë këto jam bashkë me Trimin, i cili është kuzhinieri tjetër në Fiorentinë. Tash Trimi është duke e përgatit pjesët shtesë të pjatës, apo nuk e di siç i quani ju ndryshe në këtë gjuhën e kuzhinës. Trem, çka je të përgatit tash? Jam duke përgatit patate Fiorentina.
qesim në pjatë dhe i vendosim në furrë derisa të skuqen. Tani shkojmë në prerjen e mishit. Tash fillojmë me prerjen. Pashkën e vendosim pjatë. Kjo është pjata që do ta servojmë nalt për mish. Shkojmë në prerjen e mishit. Kjo është stek për një person në restoranin tonë dhe për Që tash do bashkangjiten edhe pjesa e... Saj dishi kryesor që është në pjatë që shkojmë është patatja ferentinë, purdha dhe spanaqi. Tash do vazhdojmë do ta shohim me këto tjera. Trim tash po vazhdojmë edhe me pjesë tjera të pjatës. Po, tash vazhdojmë me purdha dhe spinaq. Dhe për spinaq vendosim hudhër. Qisim purdha të fërgohen. Qesim dhe limon. Tash jena gati edhe me mishin. Pjekja është gati, kjo është pjata kryesore. Kjo është pjekja me 2 rerë. Me thënë është pjekje e mesme. Me 2 rerë, pak më pak se mesme. Dhe sajdishat është gati. Kjo pjata kryesore, mishi, speciale këtij restorani ton, patate ferentinë, purdha dhe spinaq. Tash është e gatshme për servim. Faleminderit shumë. Tani të dashur shikues, është koha të shohim se çfarë thonë të përditshmet tona në vendin tonë, çfarë shohin gazetat për rezultatet që po dalin nga Komisioni Qendror Zgjedhor, si po e komentojnë këto rezultate analistët e shumë çka tjetër. Si çdo mëngjes jeni mësuar që t'ju sjellim direkt nga studiet e mëngjesit në Tribunë në mënyrë të përmbledhur disa prej titujve kryesor.
Sot ditë e mërkur, datë 25 tetor 2017 në kohën ditore mund të lexoni. Mali i Zi zhvendos kufirin në drejtim të Kosovës. Marrëveshja e demarkacionit zbatohet nga fqinji perëndimor edhe pse nuk është ratifikuar në kuvend. Hotji Serbis ose me perëndimin ose me Rusinë është lajmi tjetër që vijon i plot në faqen 7. Në faqen 4, presion dhe kërcënime ndaj kandidatëve në komunat serbe. Provimi jurisprudencës e Lumezit i manipuluar, thot lajmi tjetër që e gjeni të plot në faqen 2. Në faqen 5, vidhen nga ÇKUK-ja 21 shishe anestetik, secila me vlerë 138 euro. RTK-s që akuzohet për keqpërdorime i nda 1,7 milion euro për 2 muaj. Aprovohet kërkesa e Ministrisë së Financave për buxhetin 2 mujor të radio-televizionit të Kosovës. Është ky lajm tjetër që vjen në faqen e 3, ndërkaq në faqen 22 në kohën ditore për këtë të mërkur mund të lexoni lajmin Kosova në kërkim të bashkëprodhuesve të filmit deri në Japoni. Kemi edhe gazetën Zëri, e cila për këtë të mërkur ka këto prej lajmeve kryesore. Zyrtari Amerikan 1 sot viziton Kosovën. Lajm ky që e gjeni të plot në faqen 2 e në faqen vijuese atë 3 mund të lexoni. Bashkimi Evropian zgjedhjet me disa parregullsi por pa incidente. Mitrovica Veriore hap edhe 78 vende të reja pune, është ky lajm që vjen i plot në faqen 6 e në faqen 4, dështimi i ministrave dhe deputetëve në komuna, ku thuhet se 2 ministra të qeverisë së Kosovës në zgjedhjet lokale të 22 tetorit nuk arritën bashkërisht të marrin më shumë se 1000 vota. Betejën komunale në raundin e parë e humbën edhe 6 deputet të kuvendit të Kosovës. Betohen 40 gjykatës e 13 prokuror serb, është lajmi tjetër që e gjeni në gazetën Zëri në faqen 6. Do të fitoj edhe më bindshëm në balotazh, flet për epokën e re Agim Aliu, e këtë intervistë mund ta lexoni në faqen 4 dhe 5. Në faqen 2, Jamie Shea, Kosova në rrugën e drejtë për t'u antarësuar në NATO. Veriu integrohet në sistemin e drejtësisë së Kosovës, ky lajm që vjen në faqen 7 dhe një lajm tjetër që e gjeni në faqen e parë në gazetën Epoka e Re, thotë se BE-ja zgjedhjet në komunat serbe nuk i përmbushën standardet evropiane. Si gjithmonë kemi edhe këndin e lajmeve nga ekonomia, ku për sot mund t'i lexoni në faqen 8, ku thuhet se Mantovanelli në Kosovë duhet të ketë investime për të pasur punësim, dhe lajmi tjetër, Luka, sektori i energjisë parakusht për zhvillim të qëndrueshëm të ekonomisë. Të dashur shikues, ishin këto në mënyrë të përmbledhur titujt kryesor të përditshmeve tona. Ju mos harroni dhe vizitoni gazeta tribuna.com për t'u njoftuar me ngjarjet më të fundit dhe ato aktuale në vend dhe më gjerë. Tani do shkëputemi për një blok të shkurtër të reklamave për t'u rikthyer me mysafirën tonë të parë për sot. Do të flasim për një festival që do të mbahet ditën e diel në Prishtinë, festival ky tani më tradicional, se për cilin organizim bëhet fjalë, do ta kuptoni gjatë intervistës me njëherë pas bllokut të reklamave. U rikthyem në studio të dashur shikuese, veç se kemi pranë mysafirën tonë, e besoj e dashur për të gjithë e sidomos për fëmijët. Edhe unë që nga e vogël e mbaj mend që për vite me radhë ka qenë pjesë themeluese edhe zhvilluese e grupit Zizëllonja, cilat për vite me radhë vazhdojnë të kenë emër edhe të qesin talent të rinj nga viti në vit. Mengjesi. Mengjesi. Të ladrit, unë të kështu të thiri gjithmonë, kështu që po vazhdoj. Gjithë të rasën e ashtu. Mirë si erdhe në programin Mengjesi në Tribunë, kam kënaqësinë të kemi mysafire sot. Është kënaqësi edhe imja. Arsyeja pse sot po bisedojmë bashkë është edhe Prishtina Kids Fest, që po mbahet edicioni i sot me radhë, edicioni 8 me radhë. Jo vetëm Zizëllonjat, por është edhe festivali që ka zbuluar edhe talent të rinj. Unë vetë kam pas rastin që vitin e kaluar të jem edhe pjesëmarrëse direkt në këtë festival, edhe prej pikpamjes time mund të them që kam pa shumë talenta, secili prej kandidatëve ka qenë i veçantë në mënyrën e interpretimit. Sa pjesëmarrës janë këtë vit? Këtë vit janë 13 pjesëmarrës nga shumë shtete, nga Çekia, nga Bullgaria, Shqipëria e tjerë, natyrisht edhe Kosova, ku qëllimi i këtij festivali është afirmimi i
solistëve, interpretëve. Nuk është festival garues i kompozitore, por thjesht i solistëve të cilët Prishtina Kids Festi i ofron dhe ju hap një dritare të gjithë atyre që janë të suksesshëm, më të suksesshmit, për t'i avansuar jashtë. Është një festival që tash 8 vite morën pjesë shumë fëmijë. Këtë pjesëmarrje të fëmijëve nga shtetet që vinë i zgjedhin shtetet i propozojnë këta solist dhe për të garuar me fëmijët e Kosovës. Është një kënaqësi që e mbajmë këtë festival për shkak se zbulimi i talentëve dhe afirmimi është më i hershëm, mos me prit një Rita Ora apo një Dua Lipa që të rriten të plasohen jashtë. Ne ju hapim një dritare pak më herët dhe është për mu diçka shumë e mirë. Po puna me fëmijë, anën tjetër është edhe relaksuese, sado që është punë me gjitha të. Besoj që ka këtë pjesën edhe të butë edhe të kënaqësisë për me u marrë me fëmijë dhe ndoshta me një natyrë pak më ndryshe se që i mësuan punën e përditshme. Po, Xizellonjat është diçka tjetër. Puna e Xizellonjave është një moshë më e vogël, ndërsa festivali Prishtina Kids Fest është një moshë më e rritur që garojnë nga mosha 7 vjeç deri në moshën 16 vjeç. Tashmë janë rrit, 16 vjeçart janë pjekur zërat dhe është një kënaqësi e veçantë ti dallosh kur i dëgjon me vite në për skena të ndryshme, pjekuria e zërit, rritja ambituesit e këto. Është diçka shumë e mirë, unë ndjem shumë mirë s'paku, që këta të ri të vazhdojnë rrugtimin e tyre jo të lehtë në për skenat më të mëdha të botës. Po, të pjesa e pjesëmarrjes, ndoshta ju intereson edhe prindërve, edhe fëmijëve tjerë që për vite tjera synojnë të jenë pjesë e festivalit, cilat janë ato kriteret për të qenë pjesëmarrës apo garus në Prishtina Kids Fest, cila është ajo procedura për me marrë pjesë? Çdo vit, Prishtina Kids Festi organizon audicionin e hapur, që kanë të drejtë pjesëmarrje të gjithë ata që mendojnë që janë të talentuar, kanë zë të veçantë, të mirë. Prishtina Kids Festi ju ofron këtë mundësi. Domethënë pa dallim, audicioni ka qenë mjaft gjatë dhe kanë kuruar mjaft solist nga e gjithë Kosova, por jo vetëm nga Kosova, se kemi pas edhe në audicion konkurim edhe nga Maqedonia dhe treva tjera shqiptare, cilët kanë garu në audicion dhe janë përzgjedhur solistët më të mirë nga audicioni. Natyrisht ka qenë juria profesionale cila ka bë përzgjedhjen e këtyre solistëve. Do me thënë, është i hapur dhe gjitha ata që mendojnë vitin tjetër ne prapë ju presim. Është numri limituar? Është i limituar për shkak pjesëmarrëse të shteteve tjera, por mundësia është që nga të mirët të zgjedhen më të mirët. Po, me sa e di, edhe me sa kam informata, përveç Prishtina Kids Fest që ofron pjesëmarrje, edhe garim, do të them, të talentëve nga Kosova, edhe me ata të rajonit, të vendeve përreth, ofron mundësi që fituesit vazhdoj garën edhe në festivalet tjera ndërkombëtare. E madje ka pas raste kur kanë marrë edhe çmime dhe kanë tregu akoma edhe më tepër sukses. Po, qëllimi pikërisht është aty që të vazhdojmë dhe t'ju hapim dritare dhe rrugë më të mira të talentëve nga Kosova. Ne kemi pas shumë pjesëmarrje të solistëve, pjesëmarrës nga Prishtina Kids Festi, pjesëmarrje në Itali me çmimin e parë, në Maltë me çmimin special. Domethënë është bashkëpunimi im me shumë festivale nga shumë shtete, me Lituani, Maltë, Armeni, Zvicër, Itali, është një mundësi e madhe e këtyre solistëve që t'i afirmojmë edhe në këto shtete. Po, sa i përket bashkëpunimit të Prishtina Kids Fest, ndoshta edhe me festivalet tjera, keni pas raste të tilla që të keni një bashkëpunim me festivalet që organizohen në vendet përreth, për të cilëve edhe keni pjesëmarrës? Çdo vjet. Çdo vjet kemi as shumë ftesa, ne mjerisht këtë vit nuk arritëm që t'i sjellim pjesëmarrës nga Armenia dhe Lituania,
për shkak të problemeve politike që ato shtete nuk na kanë pranuar dhe ishte problemi që viza hyrëse për në Kosovë ishte pak më e vështirë, mos e me pamundur, për shkak se do të konkurrojnë për shtete tjera, për të marrë vizën, për të ardhur. Për ndryshe, interesimi është dhe unë shpresoj që nga viti tjetër do t'ja arrim edhe këte. Ata lusë regjin që të kemi edhe posterin e festivalit si vjetëm, atë të viti 2017, po duket shumë bukur, e kemi edhe në ekran. Tamam me ngjyra, edhe pse nuk kemi në verë, ta shkallojmë ka vjeshta, po... Ngjyrat janë të vjeshtës. Ngjyrat tamam edhe verore, edhe të vjeshtës, një kombinim interesant. Kush përkujdeset për këtë pjesën e dizajnit, edhe që postere dhe materialet promovuese duken kaq bukur? Në Prishtinë Kisvest është një grup i madh i bashkëpunëtorëve të mi, cilët do të shfrytëzoj rastin të përmendi dhe t'i falenderoj. Donikën, Labinotin, Dejan, Gentin, ndërsa për dizajn është kujdesur Elire Lepaja, një dizajnere tashmë e jona e Xixëllonjave që tërkohen për kujdeset edhe për posë Xixëllonja kemi vazhduar bashkëpunimin me Prishtina Kisvest tash e 8 edicione. Është një kënaqësi që të punosh me këta bashkëpunëtor të palodhur, për shkak se ka shumë elementet që duhet secili të mendon dhe shumë detaje, por një bashkëpunim vërtet shumë i mirë. Po, sa i përket kohës vendit edhe këtyre detajeve, ndoshta më teknike, por bazike për shikuesit tanë, të informojmë për ata që dojnë, me siguri hyrja është e hapur. Hyrja është e hapur, e lirë si çdo vit, për shkak se qëllimi është që të vinë sa më shumë, ku ndoshta do të shpreh dëshira dhe ndonjë prej shikuesve që të merr pjesë në vitin tjetër të konkurroj. Është e hapur në bibliotekën, në amfiteatrin e ri të bibliotekës universitare. Ditën e diel, në orat 18, fillon festivali. Është i hapur dhe ftojmë të gjitha ata që duan këngën, duan të shohin talentet vërtet shumë të mirë këngëtar të ri, cilët ne i mirëpresim. Po, ndoshta tek pjesa e pjesëmarrësve dhe gjitha përmendet edhe vetë përveç vështirësisë vizave, sa i përket kandidatëve nga vende të tjera jashtë Kosovës. Problem zakonisht në organizime të tilla të mëdha është edhe pjesa e mbështetjes ajo financiare, për shkak se gjitha shpenzimet barten edhe nga vetë organizatori, që nga fillimi deri në detajin më të fundit. Sa po ka për kraje Prishtina Kisvest? Do të shfrytëzoja rastin të përshëndes të falenderoj presidencën, i cili tash, domethënë në edicionin e parë kemi pasur mbështetje dhe si vjet që është mbështetur jo në aq mas të duhur, por megjithatë është një ndihmës. Do të falenderoj Ministrinë e Kulturës, këta dy sponsorë pa cilët thjesht do të ishte pamundur që të realizohet festivali Prishtina Kisvest. Unë shpresoj që vitet e tjera të kemi një vedisim, mos presim të zbulojmë talentet edhe pastaj të mbështesim, por të mbështesim të arsa në vegjët dhe ka nevojë mbështetjen institucionale. Sa i përket planeve, organizimeve, qoftë për Xixëllonja, qoftë për festivale, një mësut që çdo vit me punën e juaj të pandalshme të kemi risi nga më të ndryshmet. Gjithmonë të ndërlidhura me punën e artit, kulturës, kësaj po kuptohet. Ka diçka konkrete, ka plane tjera rreth zhvillimit edhe zgjerimit edhe të festivalit edhe të Xixëllonjave? Natyrisht festivali punon tër vitin, nuk është organizim që mbahet ad hoc, që duhet të punuar tër vitin, të bashkëpunosh, të vizitosh festivalet, të përzgjedhish talentet, të kërkosh nga organizatorët dhe të sjellësh në Prishtinë dhe të bëjnë gara bashkë me solistët tanë. Është një periudhë e festivaleve ku them gati çdo muaj ka festivale dhe thjesht shpeshherë më ndodh që për shkak të pamundësive materiale të mos i vizitoj ato festivale, por falë drejtorëve të festivaleve arrim që në Kosovë të sjellim solistët më të mirë të mundur.
Ne vazhdojmë me punë, natyrisht festivali nuk ka të ndalur dhe gjithmonë publiku është i mirëseardhur në këto punë tona. Është ky festival që ofron mundësi fëmijëve. Viteve të fundit, ndoshta përshtypja imja, mund të jem gabim, po nuk ka shumë hapësirë ose nuk ka shumë vende ose organizime ku jepet mundësi fëmijëve që të shprehin talentin e tyre. A janë një, dy të tilla? A ndani të njëjtin mendim me mua duhet të ketë më tepër vende ku fëmijët mund të kalojnë kohën e lirë që e kanë pasion muzikën e psion të ardhmen edhe profesion. Festivali Prishtina Kids Fest është i vetmi festival në rajon ku këndohet gjallë. Ajo e bën të veçantë festivalin. Është një punë pak më e madhe, një punë më serioze me gjithë bashkëpunëtorët e mi që të realizojmë këtë punë, por që fëmijët dhe të rinjët tanë, se tashma nuk janë vetëm fëmijë, mosha 16 vjeçare i përfshin edhe të rinjët, ku dalin shpesher për herë parë në skenë dhe thjesht ne si organizator mburemi me këtë prezencë të këtyre të rive. Talenti i këngëtarit nuk zbulohet me një herë, por ajo brendësia e talentit atyre, e shpreha të dëshirë dhe atë vullnet që të ecim përpara. Ajo na ndihmon neve që të vazhdojmë tutje me këtë festival, me atë dashuri shumë të madhe për të realizuar. Dhe unë jam e bindur që do të vazhdojmë tutje. Hapësira ka, por që festivalet të këndimit gjallë duhet të stimulohen pak më shumë. Apo pjesa e ndoshta zhvillimit profesional në aspektin e muzikës, përmendet edhe ju që mungojnë organizimet ku këndohet gjallë, ku këndohet live, sidomos që nga moshat e hershme, ndoshta të krijojmë një lloj edukimi ose ngritje të vetdijes që nga mosha e fëmirisë që duhet të promovohet sa më shumë muzika e gjallë. Sa është vështirë me realizu një festival ku këndohet live gjatë gjithë kohës? Nuk e di është vështirë. Për shkak se përvoja ime e bën atë më të lehtë. Bashkëpunëtorët e mi të cilët po ngriten bashkë me mu dhe vlerësimi i tyre është që duhet të mbështetemi, të bëjmë bashkë një trup si që jemi dhe të vazhdojmë të bëjmë këtë punë. Nuk është e vështirë për shkak se kur ke punë me të rinj cilët këndojnë vërtet shumë mirë, është një forcë më e madhe që na mban dhe na mbështet që të vazhdojmë me punën tonë. Para se ta përmbyllim bisedën, t'ja dytë nuk po të lëmë ikë, pa e marrë dhe një mendim prej teje si një profesioniste në fushën e muzikës. Muzika atëherë dhe sot, që nga koha kur edhe ke qenë pjesë, ke fillu ndoshta karrierën në muzikë, deri sot, muzika që kultivuat herë dhe sot, ndoshta një krahasim të përgjithshëm. Të them, më ke qenë shumë larg, një përvojë 40 vjeçare që unë tashma i arrita. Me Xhelonjat 25 vite vazhdojmë të punojmë. Ishte një nxitje e këtij festivali që të bëjmë një festival për të vazhduar traditën dhe t'i themi edhe shteteve tjera që ne jemi dhe dimë dhe mundemi. Kanë ekzistuar akordet e Kosovës, cilat nuk janë më, dhe është në vetëmi festival që e vazhdon një trend pak më të gjerë se që kanë qenë akordet, por një financim që akordet e kanë pas shumë të madhe për festivalin tonë është e parealizueshme me një shpresë që të bëhet edhe ajo. Por qëllimi im si pedagoge e muzikës, them që duhet të reaktivizohen koret në shkollat fillore. Është një problematik që do të kemë rastin në ndonjë prej emisioneve të juaja, të zgjerojmë dhe që këto kore të vazhdojnë me funksionim,
për shkak se është i vetmi ansambël asocial ku gjithë e kanë vetëm një gjë të përbashkët dhe kanë talentin. Këta punë po vazhdoj me Prishtina Kids Fest, me atë mundësin që unë e kam dhe që ata tri të hapim rrugën për tutje. Faleminderit shumë që pranove ftesën të jesh mysafirë në programin e mëngjesit dhe që nesër bashkë këtë të mërkur. Shumë suksese në ditën e diel, kur edhe do të bëhet organizimi, edhe shpresoj që në të ardhmen të realizohen gjitha këto plane edhe që tamam të ketë edhe përkrajën e merituar këtë festival. Faleminderit shumë. Edhe një shfrytëzoj rastin, e janë një ditën e diel në orat 18 në sallën amfiteatrin e ri të Bibliotekës Universitare. Hyrja është e lirë, për gjithë ju mirë presim. Faleminderit shumë. Të dashur shikues, ishim me mysafirën tonë, zonjën Drita Rudi, organizatore tani më edhe festivalit për 8 vite me radhë. Po flasim për festivalin Prishtina Kids Fest që do të mbahet këtë të diel nga ora 18 në amfiteatrin e pjesës universitare. Hyrja është falja se dëgjuat më herët edhe ftesën, andaj të gjithë ju jeni të ftuar që të shkoni dhe ta shihni festivalin nga ora 18. Ndërkaq tani siç do të mërkur, edhe sot e kemi hapësirën rezervuar për reportazhin, e çdo herë ju flasim nga vende të ndryshme të Kosovës, si nga qytetet e bukura dhe me shumë histori, ashtu edhe nga fshatrat e thella për të cilat vështirë se keni dëgjuar ndonjëherë. Sot do të shohim një reportazh nga qyteti shumë etnik i Prizrenit. E ditë më parë nga ekipi i programit ton është xhiruar një pjesë nga ato pamje të bukura që ka Prizreni, ndërkaq tani përmes materialit sjellim detaje për kulturën dhe traditën atje. Është vendi ku të gjithë buzëqeshin, pa pasur rëndësi kush je, apo cilit kombi përket. Vendi ku flitën shumë gjuhë dhe të gjithë kuptohen mes vete. Prezantohen lloj-lloj kulturash. Është ky qyteti multietnik që ndodhet në jugperëndim të Republikës së Kosovës. Prizreni, dëshmia për diversitetin kulturor që kultivohet në shtetin më të ri të Evropës. Sa herë je në këtë qytet, sheh plot njerëz, pranë lumit bardh dhe urës së gurit. Ajo është e vjetër 500 vjet. Si padashje, i dëgjon derisa flasin gjuhë të ndryshme, e secili moson diçka nga gjuha dhe kultura e tjetrit. Serb, bosnjak, turq, shqiptar, rom, egjiptian e ashkali, të gjithë bashkëjetojnë në Prizren, që njihet si qyteti më i bukur i Kosovës. Kujtojmë se të gjitha këto komunitete që jetojnë këtu kanë kulturë mjaft të pasur, të cilët të kultivojnë pa i penguar kush. Derisa shëtit qendrës së Prizrenit, shehmira drynë, që qëndrojnë mbi urën 500 vjeçare të gurit. Është ura e kaltër të dashurisë, të cilët të gjithë e krahasojnë me urën e famshme të Parisit. Shumë turistë të huaj, derisa gjenden pranë saj, me një ironi të bukur e pozitive, ia kujtojnë njëri tjetrit
se nuk janë në Paris, por janë në jug-perëndim të shtetit më të ri të Evropës. Po sa kalon orën e kaltër të dashurisë, nën këmbë të qëndron çdo hapur rruga me kaldrëm, e cila të jep ndjesinë në një vendi antik. Ura, poshtë së cilës rrjedh lumi i bardh, lëshon zhurmën qetësuese të ujit, e cila të përcjell pothuajse në çdo hap që e bën në qytet. Prej aty, shihet një prej lokaliteteve me vlera të padiskutueshme ambientale, shkencore, historike e turistike. Është kalaja e Prizrenit, që posëdon një pjesë shumë të rëndësishme të historisë së vjetër të qytetit. Vlerat e trashëgimisë kulturore, civilizimi në religione të ndryshme e bëjnë Prizrenin një prej vendeve më të veçanta në Ballkan. Njihet si qyteti muze, sepse mban një pozitë mirë gjeografike, gëshëton kultura të ndryshme gjatë gjithë historisë dhe ka një numër të madh të monumenteve historike të gjitha kohërave. Qyteti i Prizrenit, që gjendet pranë Parkut Nacional të Sharrit, pranë mbrigjeve të lumit bardh dhe në mes të rrugëve të rëndësishme tregtare, të lindjes dhe të perëndimit, njihet si qendër e rëndësishme jo vetëm kulturore, por edhe ekonomike dhe tregtare. Vlera që Prizreni ka trashëguar nga periudha të ndryshme të historisë, i kanë dhënë një potencial mjaft të mirë. Ka 24 lokalitete arkeologjike, 46 objekte islame, 39 të krishtera dhe mbi 74 objekte të arkitekturës folklorike. Krejt këto kam bërë që të shndrohet në një qendër të njohur turistike. Përveç kalas që ngritën mbi kodrën e qytetit dhe kishave, manastireve, katedraleve, xhamive dhe hamameve, qyteti ka edhe objektin historik të lidhjes së Prizrenit që vizitohet shumë nga të gjithë turistët që arrin aty. Turistët, sidomos ata ndërkombëtar,
interesohen shumë për monumentet kulturore dhe objektet e religioneve, të cilat dëshmojnë diversitetin kulturor që kultivohet. Ata shprehin mjaft interesim edhe për dyqanet që shesin punime dore me përmbajtje të traditës së vjetër shqiptare. E këto i gjem pothuajse në çdo lagje të qytetit antik të Prizrenit. E veçanta këtij vendi mbetet mënyra e bashkëtesës. Prizreni mbetet motiv dhe shpresë për të gjitha komunitetet në Kosovën e pavarur. Natyra dhe shëndeti bëhen një. Për ata që duan një alternativë të shëndetshme për të zgjidhur problemet e ndryshme shëndetësore, ose ata që duan të kujdesen për dukjen e tyre në mënyrë të shëndetshme. Dhe sigurisht, për ata që duan të ushqehen shëndetshëm, Bio Natyral është një dyqan i cili u ofron klientëve zgjidhje natyrale për probleme të ndryshme. E për të mësuar më shumë rreth këtij dyqani, ne biseduam me Anila Mirditën. Dyqani Bio Natyral është hapur tashmë prej 5 vjetësh në Prishtinë. Lindi ideja duke qenë se në qytet mungonte diçka e tillë dhe ishte vërtet shumë e nevojshme për të ndërgjegjësuar njerëzit, por edhe për të parë rëndësinë e shëndetit edhe të këtyre produkteve, për ndikimit që këto produkte kanë në shëndetin tonë. Janë produkte që kanë të bëjnë me shëndetin dhe bukurinë, sepse këto janë të lidhura bashkë me njëra tjetrën. Të gjitha janë produkte në bazë bimore dhe janë ato që neve na duhet të përdorim çdo ditë. Një pjesë e madhe e produkteve e ka origjinën nga Shqipëria, sidomos pjesa e bimbe dhe e çajrave, por kemi edhe produkte të tjera të cilat furnizohen si nga pjesa perëndimore e planetit edhe nga pjesa lindore, duke qenë se është shumë e pasur pra me erza, me bimë të ndryshme, por edhe me super ushqime, për të cilat më përpara shumë pak njerëz kanë ditur që ekzistojnë, por që është gjithmonë e më shumë e rëndësishme për t'i bërë pjesë të dietës tonë ditore, në mënyrë që të kemi një organizëm sa më të shëndetshëm dhe për të pasur pra një funksion më të mirë dhe një mirëqenie trupore, fizike dhe mendore më të mirë gjatë ditës. Çdo gjë varet në fakt nga mosha, por edhe nga kërkesat që kanë klientët. Një pjesë e madhe e klientëve preferojnë diçka që ka lidhje pra me këtë efekte kurative, siç janë çajrat, kryesisht çajrat për yndyrnat në gjak, çajrat për problemet me veshkat ose me kanalet urinare, gjithashtu edhe shumë produkte që kanë efekt pozitiv në sistemin tretës, kryesisht në stomakun, por edhe komplet në traktin gastrointestinal. Këto janë tek pjesa e brendshme, të themi, që kërkohen dhe preferohen më shumë, duke qenë se gjithmonë njerëzit po preferojnë pra të shkojnë në pjesën natyrale
të trajtimit të sëmundjeve dhe duke dashur të qëndrojnë sa më shumë larg pesticideve dhe kimikateve ose dhe antibiotikëve, por nuk mbeten pas edhe pjesa e fëmijëve, kryesisht nënat e reja gjithmonë më shumë po drejtohen nga pjesa natyrale në mënyrë që të forcojnë sistemin imunitar të fëmijëve të tyre dhe të kenë mundësi pra të përballojnë fëmijët e tyre sëmundjet, gripi, virozat akoma më lehtë. Ndërkohë, pjesa mund të themi te vajzat e reja kërkojnë më shumë diçka që ka lidhje me dukurinë ose me shëndetin e lëkurës, por edhe të flokëve. Gjithmonë më shumë po kërkojnë produkte që kanë të bëjnë me trajtimin e fytyrës, gjithmonë në mënyrë natyrale, në mënyrë që lëkura të jetë gjithmonë më e pastër, më e lëmuar, pa akne, edhe pa rrudha, pa dyshim, por edhe pjesa e flokëve, problemet me rënien e flokëve, me trajtimin, ose në momentin kur flokët janë të dëmtuar nga ngjyra, nga përdorimi i kimikateve, vajzat dëshirojnë që të kenë një flok sa më të plotë, të shëndetshëm edhe me shkëlqim, kështu që kemi zgjidhje edhe për këtë lloj kategorie dhe për këtë lloj kërkesash. Gjithmonë më shumë janë futur dhe në tregun ton erza që janë më të veçanta dhe për të cilat nuk kishim dëgjuar dhe nuk kishim ditur që ekzistonin, duke filluar nga xhenxhefili. Xhenxhefili është bërë gjithmonë më shumë i famshëm, por edhe pjesë e kuzhinës së gjithë secilit, duke qenë se ka efekte shumë të shpejta, shumë të mira dhe efektet domethënë që i ka janë aq pozitive sa që të gjithë kanë preferuar për ta përdorur dhe për të mos qenë ashtu skeptik. Erza të ndryshme pastaj janë gjithashtu turmerik ose shafrani indian, edhe kjo ka marrë vërtet një vëmendje shumë të veçantë nga njerëzit këtu, sepse kanë parë që efektet gjithashtu dhe të turmerikut janë shumë të mira, duke qenë se është një antiinflamator i jashtëzakonshëm, por edhe trajton një sër problemesh të tjera shëndetësore, duke i ofruar kështu një forcim të sistemit imunitar dhe duke i mbajtur larg sëmundjet. Përveç kësaj kemi dhe farat e ndryshme, farat më të veçanta siç janë farat e lirit, për të cilët gjithmonë më shumë njerëzit kanë dëgjuar, edhe po i përdorin, janë farat kia. Këto konsiderohen super ushqime, duke qenë se në një sasi tepër të vogël kanë vlera ushqyese të jashtëzakonshme dhe njerëzit mund të marrin atë dozën e nevojshme të vitaminave dhe mineraleve duke konsumuar një sasi të vogël ditore të këtyre farave, bimbe apo dhe erzave që janë më të veçanta. Padyshim që tek pjesa e çajrave pastaj, përkundër çajit të mendës, të themi se çajit të gjelbër që padyshim janë në formën e tyre më të pastër, organike dhe duken në fakt edhe në pamje, por edhe në shijen që e kanë të jashtëzakonshme. Pjesa e veçantë e çajrave ka të bëjë shumë të kemi çajin në echinacea, është një çaj vërtet i jashtëzakonshëm, sa i përket pjesës së forcimit të sistemit imunitar, por edhe trajton një sër infeksionesh, preferohet të konsumohet her pas here gjatë vitit, por kryesisht gjatë periudhave të ftohta, duke qenë se është një forcues i sistemit imunitar i shpejt edhe i sigurt. Një ndër produktet më të veçanta dhe më efikase që i kemi në dyqanin ton dhe që edhe ky konsiderohet një super ushqim është matcha. Në fakt është çaj gjelbër organik japonez. Do të thënë ndryshon nga ky çaj gjelbër i zakonshëm dhe një gotë e këtij çaj matchës ka vlerë sa 10 gota të çajit të gjelbër të zakonshëm. Do të thënë vlerat e këtij janë
të jashtëzakonshme. Është një çaj i cili është përdorur në Japoni prej shekujsh, përdoret nga njerëzit atje, por gjithashtu edhe nga budistët, sepse besohet që ky lloj çaji jepte një qartësi mendore të jashtëzakonshme, gjithashtu i ndihmonte ata të fokusoheshin më shumë gjatë periudhave të tyre të meditimit. Por vlerat e matchës nuk janë vetëm këto, sepse matcha ndikon trupin e njeriu duke filluar të themi nga sistemi nervor, por nuk mbetet aty. Gjithashtu është shumë i mirë edhe për dobësim, për të larguar kilogramat e tepërt nga trupi i njeriut, duke qenë se duke konsumuar një çaj matcha në mëngjes, përveç se pra ka të gjitha vlerat që ne i dimë për çajin e gjelbër organik, këto janë thjesht 10 fishuara. E mban trupin pra të ngopur, të heq ato dëshirën për të ngrënë më shumë, dëshirën për të ngacmuar pak më shumë ëmbëlsira, por njëkohësisht të ndihmon në përshpejtimin e metabolizmit. Që e dim, pas moshës 30 vjeçare, metabolizmi shkon duke ngadalësuar dhe njerëzit e kanë më të lehtë të fitojnë peshë dhe e kanë më të vështirë për të humbur kilogramat. Matcha e bën të gjithë këtë proces më të lehtë, pa asnjë efekt ansor, dhe gjithashtu duke ndihmuar trupin edhe trurin të jetë më i kthjellët. Produktet organike janë ato produkte të cilat janë të pastra, janë të patrajtuara me kimikate dhe me organizma gjenetikisht të modifikuar. Pra ka të bëjë çdo gjë me procesin e kultivimit, të rritjes, por edhe të procesimit të tyre. Çdo kush duhet të ketë kujdes që këto produkte organike gjithmonë më shumë të bëjë pjesë të dietës ditore, sepse produktet e tjera që ekzistojnë dhe duke u nisur pra nga produktet bujqësore, nga mishi, nga bylmeti, por dhe nga frutat edhe perimet, duke qenë se pjesa më e madhe ditët e sotme përmbajnë kimikate, përmbajnë pesticide, fungicide, herbicide, të cilat këto lënë gjurmë në organizmin tonë. Dhe gjurmët që lënë duke akumuluar me kalimin e kohës dhe sjellin probleme të jashtëzakonshme dhe dëmtime serioze në shëndetin e gjithë secilit. Duke filluar nga moshat më të vogla, dihet që gjithmonë më shumë po dëgjojmë persona që janë të sëmur, si nga më të vegjëlit, moshat e reja, por edhe më të rriturit. Dihet që sëmundje kancerogjene kanë marrë një hovë të madh vitet e fundit, por jo vetëm kaq, gjithashtu edhe persona që kanë një sistem imunitar më të dobët, por edhe probleme të tjera me fertilitetin, pra të gjitha këto vijnë si shkak i një ushqimi që është plot me toksina, plot me kimikate. Dhe padyshim që këshilla ime është që zgjedhja e gjithë secilit duhet të jetë e kujdesshme, duhet të jetë një zgjedhje ditore dhe me shumë vëmendje, me shumë kujdes që këto produkte organike të pastra të jenë pjesë e dietës tonë në mënyrë që ne t'i mbajmë sa më larg sëmundjet, të kemi një sistem imunitar më të fortë dhe në këtë mënyrë pra të kemi një trup më të shëndetshëm, sepse ushqimi është kura më e mirë, pra është ilaçi më i mirë, siç thotë edhe Hipokrati. U rikthyem në studio të dashur shikuesi, kemi mysafirët tanë pranë me ne gjatë pjesës së dytë të intervistës. Do të jenë Genta Hoxha nga Kamerfest, njëra nga bashkëorganizatorët, Derek Han, pianist, i cili do të performojë për disa net me radhë, në fakt edhe mbrëm ka pasur njëra nga performancat e tij në kuadër të Kamerfest, dhe është Bertrand Giraud, pianist gjithashtu, pjesëmarrës në Kamerfest. Mengjesi Genta, mirë se erdhët. Good morning. Welcome. Mengjesi Anita, mirë se ju gjej. Genta, po filloj me ty. Sa i përket gjithë organizimit, tani më ne kemi pas rastin Mengjesin Tribune të kemi edhe mysafir nga Kamerfest.
Si po shkon organizimi deri më tani edhe sa edhe publiku po ndahet kënaqur me performancat, po edhe ju si vetë organizator me mbarvajtjen e festivalit? Faleminderit Anita pikëpari që ju edhe Tribuna i kushtoni vëmendje festivalit. Natyrisht është me rëndësi për ne që të di edhe publiku që nuk mund të jetë aty me ne, të di se çfarë po ndodhe dhe çfarë po bëjmë. Mbrëmje kemi pas koncertin e 5 të festivalit, që mund të them me gojën plot, po shkon shumë mbar, kemi publik mjaftueshëm edhe kemi pas kritika edhe të mira që besa edhe disa kritika të cilat ne do t'i marrim parasysh patjetër që të mësojmë prej tyre për vitet e ardhshme. Sonte kemi prap koncert edhe është nata e 6 vetëse dhe i bjen gjysma e festivalit të mbarojmë me sonte. Mirë po vazhdojmë, do të kemi edhe 6 koncerte gjithsej të cilat do të vazhdojnë gjatë tetorit, gjatë kësaj jave, gjatë javës së ardhshme dhe një koncert post Kamerfest që i kemi me 9 nëntor. Mirë po shkon, jemi të kënaqur, jemi të lumtur që më në fund po kurorzohet me sukses edhe puna jonë, cilën kemi fillu para një 6 muajt vetëse, andaj jemi të kënaqur edhe ne me punën që po kurorzohet me sukses. Po vjen mirë që deri më tani ka shumë mirë, uroj që kjo mbarvajtje t'ju përcjell deri në fund. Tani do të kaloja edhe tek zoti Derek Han, pianist dhe pjesëmarrës në Kamerfest, që mbrëm ka pasur, e përmenda edhe në fillim, ka pasur një ndër performancat e tij në kuadër të Kamerfest. Me sa bisedua më herët me zotin Derek Han, tha që nuk është hera e parë që vjen në Kosovë, është hera 4 dhe për më tepër edhe nuk është hera e parë që merr pjesë në Kamerfest. Do të dëshiroja të dija eksperiencën e tij të parë dhe këtë të fundit të bëj një krahasim. She's asking if you could talk a little bit about the many times you have been in Kosovo and possibly make a little comparison between the first and the last, well, this time of you being here in Kosovo and not just Kosovo, but the festival as well. Yes, of course. I was here for this is my 4th time in Kosovo, and it is always a great pleasure and an honor to come back here. I was here for the first festival, which was at the sort of the birth of the new nation, and it was a very exciting time to see how important culture is in a new country, and to see the enthusiasm with which there was so much interest in creating really a major festival. And over the years, të përkthej për publikun. Më thënë, Derek ka qenë, është për herën e 4 në Kosovë edhe në festival, për herë të parë ka qenë në vitin 2000, kur është bërë edhe hapja e festivalit, si që quajti lindja e këtij festivali, dhe për të ka qenë shumë e rëndësishme, e pasë sa me rëndësi është muzika edhe arti në një vend që ka kaluar në për luftë. Sorry, if you could keep short sentences so I don't forget anything. I don't want to be rude. And especially it was very, for me, a very impressive experience to see the dedication of really one of your top musical artists here, Sihana Badivuku, who's famous around the world for her violin playing and her artistry. The effort that she made to really build culture in this country. Derek po përmend, domethënë kënaqësinë dhe entuziazmin dhe vullnetin që ka Sihana Badivuku, që është drejtori artistik i festivalit ton, por siç e tha edhe ai vetë është një violiniste jonë më e mirë që është e njohur nëpër botë për interpretimin e saj në violinë, dhe gjithmonë ka pasur këtë vullnetin edhe guximin edhe punën e vështirë që të vazhdojë edhe të punojë të mbajë festivalin gjallë, të mbajë jetën artistike në Kosovë gjallë. Because it is not just making this festival, it is inviting wonderful colleagues where we have occasion to meet each other. For instance, I had the great honor and pleasure to meet with Bernard and work together with him. Do të thotë Sihana jo vetëm që po mban gjallë një festival edhe jetën artistike në Kosovë, por gjithashtu fton edhe miqtë e kolegët e saj, artistë të njohur në mbar botën, edhe i sjell për të takuar bashkë në Kosovë, si për shembull sot në rastin që ky ka takuar Bertrandin në Prishtinë dhe kanë interpretuar bashkë. And also to see how the musical schools here, and also when the orchestra was first formed, the Kosovo Philharmonic. And now after 18 years, it is really a wonderful experience to see how much it has grown and how the enthusiasm also of the public is.
Do thotë mban mend edhe fillimin e Filharmonisë së Kosovës, ndërsa tash pas 18 vjetësh vazhdon të shoh domethënë arritjet, po ashtu edhe të shkollave të muzikës në vend. Thank you very much. Doja të merr edhe një mendim nga zotri Bertrand rreth performancës së mbrëmshme. Si ju duk publiku dhe sa ju vetë ishit kënaqur me performancën e mbrëmshme që e keni dhënë kuadër të Kammerfest. Anita is asking about your impressions about last night's concert. What did you feel and how did you feel the audience reacted to your performance last night? So as I told my friend Derek, of course it's always a pleasure to come here. For me it was the third time. So what I understood since I knew Sienna, she's looking really for quality and to try also to organize some nice program, some nice meeting between musicians. And of course I was always impressed by the search and also by the quality of listening of public. They are really taking care of what we try to do. So it's really a pleasure. They are looking for new repertory, new musicians, so it's always a pleasure to come here. Bertrandi po thotë që është gjithmonë kënaqësi për të me ardhur, për të është hera e tretë që vjen këtu. Dhe gjithashtu falenderon Sihanën që gjen domethënë vepra të ndryshme artistike të interesant patjetër që janë siç e tha ai edhe për publikun janë interesante dhe ata janë me kurreshtje presin se çfarë do të realizojnë artistët në skenë, siç ishin në mbrëm për shembull 2, 3 e 4 pianista në një piano të ulur aty. Publiku e priti me shumë kënaqësi këtë, andaj edhe falenderon domethënë Sihanën që gjen program të tillë të larmishëm për të sjellë disa instrumentistë bashkë këtu që të sjellin më të mirën të tyre pranë publikut tonë. Si e vlerësoni zhvillimin e muzikës, ose më mirë them të kulturës muzikore në Kosovë, me që është edhe hera e tretë dhe nga vendi ku ju vini? Edhe të tregojmë shikuesve se nga cili vend vini. She asked if you can do a small comparison between France and Kosovo in comparison to the the dedication and evaluation and development of music and the art. Difficult question. To compare, of course, difficult. But quality of public doesn't mean nothing to me. But of course, I will be, for example, we will teach to music school today. So I know that they are really looking to improve and to meet new teacher, new feeling, new feedback. So of course, it's nice to see that this country wants to discover many things and to improve a lot. Do thotë Bertrandi po tregon se e përmendi edhe sot se ai do të jap masterclass në Fakultetin e Arteve sot me njëherë pas intervistës realisht do të shkojmë atje dhe thotë që domethënë kjo tregon që ky vend dhe artistët e rinj të këtij vendi janë të etur për zhvillimin e tyre artistike dhe për të marrë feedback sa më të freskët, sa më të ri. Andaj kjo tregon që ky vend po zhvillohet dhe tha që në fillim që është shumë e vështirë të bësh një krahasim të tillë sepse Franca është e dim ku është dhe ne jemi vend i vogël, ende po kalojmë një fazë pas luftës, mirë po sipas përshtypjeve të tij, një gjë e tillë kur artistët e ri janë të etur për arsim për diçka të freskët, për mësim të freskët, tregon që ata janë të interesuar të zhvillohen më tutje. Po kenda po mbesim të te për këtë pjesën e pjesëmarrësve. E pam edhe nga vetë mysafirët që kemi në studio është hera e 4 për zotin Derek Han, e 3 për zotin Bernard. Janë shpeshta rastet e tilla që pjesëmarrësit me që ndonë të kënaqur nga festivali dhe dëshirojnë të vazhdojnë bashkëpunimin tutje dhe marrin pjesë për të disatën herë me radhë. Po, Anita, sidomos si vjetë kemi pas disa mysafirë të cilët janë për të disatën herë, të dytën, të tretën e të katërtën që janë në festival, për të mos përmendur ata të cilët janë të zakonshëm në festivalin tonë, janë artistët tonë të mrekullueshëm të vendit, që të cilët patjetër kanë vend në festivalin tonë.
artistët ndërkombëtar si këta që kemi mysafir këtu janë po ashtu të zakonshëm, me që janë miq të festivalit edhe përcjellin natyrisht jetën artistike, edhe po përmend disa fjalë që tha si Hana dje në një takim që ishim bashkë, domethënë ajo gjithmonë ka ide të mëdha artistike, dëshiron të sjell artist nga jashtë, të bashkëpunojë me artist të vendit shqiptar ose të edhe jashtë kufive patjetër që janë të rinj edhe që natyrisht po fillojnë të njihen vetë në botë. Edhe një ide tjetër që kishte pas si vjet ishte të sjell disa artistë që janë më në moshë të bashkëpunojnë me artistë të rinj të vendit tonë, artistë shqiptar nga Shqipëria dhe Maqedonia si i kishim mbrëm për shembull Shkëlqen Baftiarin dhe nga Maqedonia dhe Klevis Gjergji nga Shkodra, të cilët luajtën bashkë me Derek Han nga Shëbaja dhe Bertrandin nga Franca, që do të thotë edhe internacional, tërësisht internacional, si që kemi edhe emrin si festival natyrisht, po edhe duke luajtur pak me moshën e artistëve edhe vendet e ndryshme nga cilët vinë edhe bashkëpunimi natyrisht që është shumë interesant. Që përmend edhe performancën e mbrëmshme, do të lusja Regjin që të na jap në pamje edhe posterin e organizimit të mbrëmshëm, të koncertit të mbrëmshëm, e kemi edhe në ekran. Ishin ta pikërisht artistë që bashkëpunuan mbrëm. Klevisin kemi pas rastin ta kemi edhe një mëngjes këtu mysafir, edhe me nda bashkë me neve shkuesit tanë, ka pas rast me nda eksperiencën e tij. Po krahas gjithë këtyre artistëve me emër të instrumenteve të ndryshme, që janë me emër edhe po flasim në botën ndërkombëtare apo internacionale, siç është edhe emri festivalit që e përmende, Kamerfesti, me sa kam pa gjatë viteve, është përkushtuar dhe me jap mundësi dhe hapësirë edhe muzikantëve të rinj. Një lloj promovimi për ta. Si është këtë vit kjo organizuar? Patjetër, Anita, kemi ansamblin e Kamerfestit, orkestrën kamertale, domethënë të Kamerfestit që tashmë është bërë traditë, edhe si vjet në fakt kemi 2 koncerte që ku interpreton ansambli. Një ishte në hapjen zyrtare të festivalit me datë 18, domethënë javën e kaluar, ndërsa një do të jetë sonte, do të interpretohet me sa kuptova në mbrëm, premier, Pulank koncerti për 2 piano. Në piano do të jetë Bertrandit prapë sonte dhe në pianon e 2 do të jetë Klevisi, ndërsa do të shoqërohen nga ansambli i Kamerfestit. E kemi edhe posterin edhe foton e ansamblit, ndërsa të informojmë shikuesit tanë për organizimin që do të jetë sonte në mbrëmje. Posteri i sontëm është ky, ndërsa një fotografi ku ishte ansambli është fotografi nga viti i kaluar. E kemi edhe foton e ansamblit. Disa prej antarëve të ansamblit janë të njëjtët edhe si vjet, shumica në fakt. Edhe, domethënë për post Pulank, sonte ansambli do të interpretoj veçantë edhe Britain Simple Symphony, që është një vepër shumë atraktive për publikun, do thotë për post premierave, cilat si vjet me sa kuptova ishin të shumta, po sjellim edhe vepra pak më të mëdha, vepra kërkuese, edhe natyrisht në udhëheqjen e Sihanës ansambli patjetër do të jetë i mrekullueshëm edhe sonte. Do të kaloja te zoti Derek, e pash që keni pas performanca në grup, do të në bashkëpunim me instrumentistë të tjerë, por edhe performancat solo. Ku e gjeni vetën më mirë? Cila ju përshtatet më shumë? She has seen that you perform as a soloist as well as ensembles and chamber music ensembles, different ensembles. She's asking how or in which setting do you find yourself more relaxed? Well, I think that as a musician, in any situation with wonderful music is a situation which is the best for us. And here in the Kammerfest, for example, tonight's concert with Bertrand and Klevis, for me to hear this Poulenc concerto is a new piece for me too. And so that also for me is participating in it in a very wonderful situation. Thank you. That's a really nice way to put it. Po thot që si muzikant, si artist, domethënë në një vepër të mirë gjithmonë ndjehesh mirë, andaj nuk do ta dallonte anën solistike dhe me anën e ansambleve të ndryshme, grupeve të ndryshme. Mirë po thot që
edhe sonte për shembull ku do të jetë vetëm dëgjues në koncertin e sontëm ku interpreton Klevisi dhe Bertrandi në piano, Polank koncertin për 2 piano, ai thotë që për të është ndjenjë e mirë dhe është një pjesëmarrje e llojit tjetër me që për të është një vepër e re, mezi ka pritur ta dëgjoj, andaj edhe pjesëmarrja në një ngjarje të tillë për të është, do të thënë, shumë e ndjeshme dhe e mirë pritur. Apo, çka e gjenë më të veçantë në Kammerfest, ndoshta edhe në Kosovë në përgjithësi, gjatë gjithë këtyre herëve që ka ardhur këtu? Çka mendon që e veçon festivalin nga ato tjera që ka pas rastin me marrë pjesë? What do you think is special about Kosovo or special about Kammerfest as opposed to other countries and other festivals that you go and perform? I think one of the things that I noticed the most is how so many young people come to the concerts and are interested in this festival. We see in many other more developed countries where the problem is most of the public is quite old. And the question there is always, how will we regenerate the audience for classical music? And here to come to Kosovo, to see such enthusiasm, so much interest from the young people in the audience, young people in the schools, in the university who want to participate and learn and so on, is something that is really a very wonderful thing and is a very encouraging thing for us to see. Derek veçan rinin e vendit tonë, më thënë artistët e rinj të cilët mbushin sallat tona koncertuale, edhe thotë që e ka gjetur si veçanti të llojit të vet, faktin që publiku është më shumë i përbërë nga të rinjt, ndryshe nga vendet e zhvilluarave, ku publiku është më i vjetër, edhe çështja e atyre vendeve koncertuale është se si do ta sjellin rinin në publik, do thotë si do ta rigjenerojnë skenën artistike, ndërkaq në Kosovë ne nuk e kemi këtë problem, me qenë se publiku jon, rinia jon, artistët e rinj janë gjithmonë entuziastë dhe me plot vullnet vinë në koncerte për të ndjekur koncertet, po edhe masterclasset e ndryshme që ofrojmë. Andaj ai e ka gjetur shumë interesante këtë specialitet që kemi ne si rinin shumë të interesuar dhe entuziaste për zhvillim. Jemi në minutat e fundit të intervistës, Genta, ndoshta krejt për fund si një përmbledhje do të dëshiroja të marrë edhe një mendim nga zoti Bertrand rreth masterclassës, cilat janë pritjet e tij për masterclassën e sotme, ndryshe nga performancat. Tash në një rol tjetër. You are giving a masterclass today, and she says, of course, it's a new role for you today. So she asks what your expectations are for the masterclass. Maybe to discover a new repertoire, because when you are traveling, you see that for some place the main repertoire is absolutely different. For example, when I taught in Russia, they almost never played the French music, so almost. A little bit too much, but a little bit so. And of course, they bring to me a lot of Scriabin, Mettner, that of course in France we play a little bit less. So of course, kind of repertoire, and I'm sure they will wish to discover, to improve, and also for me will be something to, I don't know, we will discover all together. So it will be fresh, will be absolutely surprising, maybe. So. Eksperiencë e re për të dy palët, besoj edhe për Bertrandi si ligjërues edhe për studentët. Patjetër, Bertrandi po thotë që shpresojnë që të zbulojnë ndonjë muzikë të re këtë herë, me që gjithmonë kur shkon në vende të reja, zbulon, në thonjza zbulon, motivohet që të vazhdoj të gjej edhe të studioj vepra të reja, përmendi faktin kur ka qenë në Rusi, edhe si pas ti, Rusë nuk luajnë shumë muzikë franceze, ka shumë kompozitor francez që kam kompozuar për piano, mirë po natyrisht ata luajnë kompozitorët rusë më shumë, andaj edhe ky gjithmonë ka zbuluar ndonjë vepër të re edhe që e ka inspiruar, edhe pret që diçka e tillë të ndodhe edhe këtu, që të gjej diçka që ta motivoj, edhe thotë që shpreson që të jetë ndonjë befasi e këndshme aty, edhe do ta shoh më të tje se si do të shkojë.
Po, Gjenta, ndoshta rreth veprave atyre që do të prezentohen nga shumica prej netve, shumica e koncerteve, cilat nga to do t'i veçojen, apo ndoshta kompozitorët e njohur, veprat e cilve po performohen në këto mbrëmje të Kamerfest? Është pyetje pak e vështirë, Anita, se shija ime është për shembull ndryshe. Nuk jam shumë e dhënë mas muzikës për piano, megjithëse mbrëmja ishte për shembull mrekulli edhe Pulang nuk dyshoj që do të jetë shumë mirë sonte. Për mua, natyrisht më flen në zemër më shumë muzika e harqeve, andaj kur ka ansamble me harqe ose në rastin e koncertit të Sihanës që është të shtunën, unë ndjehem shumë më ndryshe. Për mua është shumë më intenzive, po patjetër është punë shije. Nuk është që unë mund të vlerësoj cila vepër është më e mirë ose më e keqe, po nëse bashkë duhet, në atë mbrëmje për shembull do të luhet Beethoven Kreutzer sonata, pastaj Grieg sonata që mua më flenë shumë në shpirt. It's not against the piano, it's just I love the strings more. Unë jam edhe vetë instrumentiste, andaj natyrisht. I know, you understand. Më flen më shumë në shpirt, natyrisht është edhe puna e ansamblit, ndoshta si ansambël, nuk e di se si më duket mu, po ajo është vetëm shija ime. Natyrisht ka pas shumë vepra edhe të mëdha, po edhe më të vogla që janë më të këndshme. Gjatë gjithë festivalit nuk e kam humbur asnjë koncert, andaj kam gjetë vete në shumë prej veprave. Kam gjetë edhe unë vepra të reja të cilat më kanë motivuar si Bertrandi. Kam menduar edhe unë të ardhmen pse jo me interpretu këtë ose atë vepër. Kemi, me sa kuptova mbrëm, duhet ta mbajmë një listë në të ardhmen. Gjatë gjithë festivalit do të kemi pas edhe do të kemi shumë vepra premier në vend, që nuk janë interpretuar më parë, për shembull, kështu që për pos veprave madhore ose dueteve të thjeshta e tjera, ka edhe vepra të reja që po sillen tani nga festivali, andaj s'po di, mund të vini edhe vetë dhe të gjeni diçka që të ma ndryshoni mendje. Poja që do të mundohem edhe unë me gjitha këto performanca, gjitha këto grupe dhe kompozitor të njohur, veprat e cilve po performohen e pashë dhe disa nga emrat e tyre pak më herët në planin që veç e ke, do të mundoj maksimumin që të jem prezente edhe në koncertet e radhës, datët të mbrëmshëm, që sonte që të bëhet. Mirë se ardhur edhe ti edhe lokacioni do të jetë në sallën e Kuqe, apo edhe një rikujtim për gjithë shikuesit tanë që po na përcjellin që dojnë të jenë pjesë. Sonte është prapë në sallën e Kuqe, fakti është që është ansambli më i madh dhe janë 2 piano në skenë, andaj është e pamundshme ti vendosim në sallën e amfiteatrit, edhe pse atje është shumë akustika e mirë, edhe është skena, nuk e di, ka një atmosferë më ndryshe, tamam për ansambël, për muzikë kamertale, mirë po rasti është që 2 piano nuk mund vendosen në atë skenë që është pak e vogël, ndërsa koncertet tjera, 27, 28 edhe 30 do të jenë prapë në amfiteatrin e Bibliotekës Kombëtare. Koncerti datës 31 që është me Filharmoninë e Kosovës, edhe me Toshion si dirigentin që vetë se vjen për të satën herë në Kosovë. Është, domethënë, puna e orkestrës, është vendi shumë i vogël në amfiteatr, nuk do të mund ta zinte gjithë Filharmoninë, andaj shpërngulemi prapë në sallën e Kuqe, ndërkaq edhe koncerti i fundit, që është post Kamerfest me 9 nëntor, do të jetë në amfiteatr, aty do të prezantohet trio Alba nga Austria. Kështu i ftojmë publikun të vinë, koncertet janë falas, ende i kemi pa pagesë. Po me siguri gjenta këto informata mund të gjenden edhe online, ku mund të gjenë gjitha informatat për performuesit, për orën, për vendin. Informatat i kemi edhe të printuara në shumë lokacione në për Prishtinë, ndërkaq në faqen tonë në Facebook, Kamerfest International Chamber Music Festival në Facebook, kështu e kemi emrin, kemi gjitha informatat, po i postojmë në vazhdimsi, tentojmë që të jemi në hap me kohën edhe ne jemi në hap me teknologjinë, të ofrohemi sa më shumë njerëzve, të ofrohemi informata, andaj aty i kemi gjitha eventet, gjitha detajet, edhe vendet, edhe lokacionet, edhe orarin. Ndoshta duhet ta shkruajmë shpesh se koncertet janë falas, sepse zakonisht po marrim mesazhe me këtë pyetje, a janë falas apo a duhet ta rezervoj biletën e gjana tilla. Po koncertet ndoshta duhet të mbrinë më herët për ta rezervuar ulsen, me që në shumicën e mbrëmjeve po është interesimi. Mirë, ku mund të kenë edhe pamje më të mira edhe ndoshta dëgjimin më të mirë, po jo natyrisht ne
i shtym që të vim pak më herët, na duhet të rehatohen, kështu që. Gjenda, faleminderit shumë që sot mysafir dhe faleminderit për gjitha këto informata. Do të shpresoj që zotit Bertrand t'i dëshiroj shumë suksese në masterclass edhe në performancën që do ta ketë sonte, gjithashtu edhe zotit Derek Han në performancat e radhës, edhe ja u përcjell që ishte kënaqësi e madhe të kem në studio sot. Faleminderit shumë, patjetër do ja përcjell. Faleminderit shumë. Thank you very much for being this morning here. It was a pleasure. Të dashur shikuesi, ishim me mysafirët tanë, ishte me ne Genta Hoxha, njëra nga bashkëorganizatorët e Kamerfest, pjesë e grupit organizues, zotri Derek Han, pianist, që ka pasur deri më tani paraqitje në Kamerfest, do t'i ketë të radhës. Gjitha këto informata i gjeni edhe në faqen zyrtare të Kamerfest në Facebook, dhe zotri Bertrand Gjirau, që gjithë ju të rinjt që jeni të interesuar të jeni pjesë e masterclassës, ai do ta ketë më njerë pas programit ton dhe performancën sonte në sallën e Kuqe, ku do t'jetë, veç se na tregoj Genta më herë, do t'jetë një koncert për 2 piano, një vepër e re dhe shumë interesante. Këtë do t'keni mundësi ta ndiqni sonte nga ora 20, mos harroni hyrja është falas, mjafton të shkoni më herët që ta rezervoni ulsen tuaj. Ndërkaq tani të dashur shikues, do të shohim bashkë një storje tjetër nga muzika, kalojmë tek tregu. Kjo storje radhës flet për tregun e gjelbërt në Prishtinë. Ekipi i programit ton gjatë fundjavës ka xhiruar atje dhe na sjell disa pamje dhe intervista të tregtarëve. Nuk po flas më shumë, me që ato do t'i shohim dhe do të tregojnë më së miri pamjet për gjendjen e kësaj pjese të kryeqytetit. E ndjekim bashkë. Ngjan me një deponi të braktisur mbeturinash. Tutje sheh shumë produkte të ndryshme ushqimore, krejt pranë njëra tjetrës. Të ekspozuara në secilën kohë, temperaturë të nxehta, të ftohta e në shi. Jemi në kryeqytetin e Republikës së Kosovës. Tash sa vjet, qytetarët po vazhdojnë të blejnë produkte në këtë hapësirë që është krejt pranë mbeturinave. Mish, pemë, perime, produkte të shumta ushqimore e edhe rroba e gjësende tjera ka në çdo cep të këtij tregu. Disa të vendosura në rafte e disa në tokë, krijohet një ngushticë për njerëzit që vinë këtu. Më të vështirë qarkullimin e bëjnë pastaj veturat që kalojnë. E kur kësaj shtohet një aromë që kundërmon gjëra të prishura e mbeturina të ndryshme, të japin ndjenjen që ndodhen në një deponi mbeturinash e jo treg të gjelbër. Gjendja aktuale e tregut të gjelbër në Prishtinë, që njihet si tregu i vjetër në kryeqytet, shumë mbeturina, shumë aromë të keqe, e cila qëndron fare pranë produkteve ushqimore që shiten në këtë treg. Tash sa vjet nuk ka asnjë ndryshim të gjendjes në këtë treg.
Gjendja aktuale tregon se nuk po kontrollohet cilësia dhe mënyra e shitjes së këtyre produkteve këtu. Prapa kamerave të Tribuna Channel, tregtarët u shprehen të shqetësuar me gjendjen aktuale të vendit, që e shfrytëzojnë gjatë gjithë ditës. E të pakt ishin ata që u deklaruan para kamerës. Çdo punon muna me investice, herës jo e pot. Të merresh. Po konsumatori nuk po hin hiç, e pot vetë që jo jeni të xherue. Ku qysh me hiç rekondat e barllogit, çore gjendjen çore të merrushme. Tregtori nuk kanë faj, të më ta bëu renin, më ta bëu ato, tregtori nuk mund me pas faj. Të kuptoj ligji për ta nisojnë, nuk ka tregtori çka ka faj. Po këtë shohim këto këtë edhe tregtori tani veprojnë çu doin. Të më po ndaj fardigjën a diçka po, që peshen edhe vepsha katastrofe. Tregu më i keq që ekziston është në qytetin Prishtinë, kryeqytet. Nga biseda që kishim me tregtarët, ata thanë se e kuptojnë rëndësinë e mirëmbajtjes së vendit ku i shesin produktet ushqimore, por sipas tyre, mënyra më e mirë për t'i shitur ato është kur ato ekspozohen në këtë formë. Me konë mbyll shkur se s'kom punë ma heq. Po normal që s'kisha posë. Ma mirë më rregullu se me konë shtë, më tërë. Në disa pjesë ku shiten produktet, duket më rregull dhe pastër, por krejt pranë tyre, nëse shikon prapa çadrave me të cilat i mbulojnë raftet, sheh krejt diçka tjetër. Në botë, nga 15 tetorit deri më 15 nëntor, shënohet muaji i ushqimit, e që për qëllim ka vetëdijsimin e shoqërisë për produktet ushqimore. Në Kosovë, aktivitetet të tilla sensibilizuese po mungojnë. E gjendja e tregjeve është kjo që po e shohim në vendin që konsiderohet metropoli i Kosovës. Ishte ky një përshkrim i gjendjes aktuale të tregut. E në këtë muaj vetëdijsimi, ekipi ynë do të provojë të sjellë intervista edhe me protagonistët kryesor përgjegjës për këtë gjendje, Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinës, Agjencinë Kosovare të Privatizimit dhe Komunën e Prishtinës, për të kuptuar se a do të ketë ndryshim të kësaj gjendje. Të dashur shikues, me këtë story për tregun po e përmbyllim edicionin e programit të mëngjesit për këtë të mërkur. E para se linjën ta kalojmë te kolegja jon Aurora për të na njoftuar me lajmet më të fundit. Unë falenderoj ata që janë çdo mëngjes pjesë e programit ton, duke filluar nga Meridian Express, UBT, Minimax, ndërka që ju ftojnë të vazhdoni dhe të na përcjellni përmes faqes tonë në Facebook dhe kanalit ton zyrtar në YouTube me po të njëjtin emër, duke kërkuar Mëngjesi në Tribun. Falenderoj edhe gjithë ekipin realizues të programit të mëngjesit e ju ftoj të vazhdoni të jeni në shoqëri me Tribuna Channel dhe gazeta tribuna.com. Përshëndetje Aurora, linja për ty.